Sigurimin shëndetësor e kishte, por rimbursimi nuk ja mundësuan. Fidan Lugaliu thot se pas një problemi shëndetësor që ju shfaq, u interesua që t'i nështrojë një operimit. Megjithatë, sipas tij, fillimisht kompania e sigurimeve Euroseg ja kishin konfirmuar që rimbursohen shpenzimet. Por më vonë një gjë e tillë thot se ju refuzuan nga kompania. Unë kam qenë i siguruar bashkë me prindërit e mi në kompaninë Euroseg, domethënë që është kompani e sigurimit shëndetësor. Kam pas disa probleme me bajamet, me tonsillat. E kam bënë fillimisht një analizë fillestare këtu në laborator afër në lagje. Edhe mandej kam vazhdu me kontrolla më të specializuar prej mjekëve kompetent. Më kanë thënë që mjeku kompetent specialist më ka thënë që do të patjetër me operu ato. Edhe unë i kontaktova kompaninë, më thanë që po rimbursohet. Mandej, kur ja kam çu këtë letrat, e kam pa edhe letrën e laboratorit që kam veç konsult fillestare. Më kanë thonë jo, njerë më kanë thonë që rimbursohet, mandej jo nuk rimbursohet sepse është nuk e di çka kanë thonë për besë. Thjesht nuk rimbursohet. Edhe unë i thash shikojeni letrën e mjekut specialist që më ka këshyrë me më shumë detaje. Edhe për cilën ju më keni thonë që rimbursohet. Sipas Lugaliut, komunikimi me kompaninë ka qenë problematik dhe pas zgjidhje, pavarësisht tentimeve të tij për sqarim. Nuk ju bën të përshtypje absolutisht kjo farë pjese. Kom shkëmbyr shumë emaila me ta. Kom provu në mënyrë më të mirë të mundshme me u sqaru me ta, sepse nuk ka qenë kosto shumë e vogël që unë kom pagu operimin, në fund të ditës unë e kom pagu sigurimin për me u mbulu në shpenzim i cili ndodh gjatë jetës, mundesh me operu, mundesh më kanë mirë, shumë e thjesht. Kemi shkëmbyr shumë emaila, aty nuk ju ka bërë përshtypje, kam shku në Zyri, jam taku me një individ që thirrej si mjek, nuk e di nëse ka qenë mjek me të vërtetë, sepse nuk është që ka pas shumë informacione lidhur me diagnozat edhe me problematikat shëndetësore. Pas shkëmbimit shumë emailave, ma kanë kontaktuar dhe më kanë njoftuar që të ndërpritet bashkëpunimi me neve për me qenë i sigurum të ata. 35 vjeçari shprehet se qytetarët shpesh nuk janë të informuar se mund të ankohen ndaj kompanive të sigurimeve. Do thonë kështu veprojnë kompanitë e sigurimeve në Kosovë. Fatkeqësia më e madhe është sepse qytetarët nuk kanë shumë informacione se për këto kompanitë të sigurimeve shëndetësore na mujna me u anku tek ata të cilët i akreditojnë, që është Banka Qendrore e Kosovës. Po edhe ne qytetarët po pritojmë për me u anku për ta, për këto kompani, pastaj edhe këto po e prim vallën që po dojnë vetë. Ndonë se ky rast ka ndodhur në 2024-ën, Lugaliu thot se ka hequr dorë nga ndjekja e mëtejshme e rastit. E kom lanë komplet. Për shkak se kom mendu që munde me u marrë vesh me këta, po me këta është shumë problem me u marrë vesh, sepse këta kanë këtë lloj sistemi, këta rimbursojnë faturat e cilat kanë koste të ulët, për shembull 20 euro, 50 euro, nuk e kam problem. Këto i rimbursojnë krejt. Mirë po nëse të ndodh me pas një problem më të madh shëndetësor, këta bojnë shumë problematike dhe gjasat për me të rimbursu janë minimale. Do të thonë e kanë rregull ta, nuk e kanë problem. Fidan Lugaliu tregon se për operim ka paguar 1200 euro, ndërsa thot se qëllimi i tij tani më është vëdësimi i qytetarëve të tjerë që hasin në situata të ngjashme si rasti i tij. 1200 euro. Për mua kjo ka përfunduar. Mirë po është e rëndësishme që ju po e bani këtë intervistë në mënyrë që edhe qytetarët e tjerë me u interesu, ndoshta edhe institucionet shtetërore me pas kontrolla ma serioze ndaj këtyre kompanive, sepse këto kompani fitojnë qindra miliona euro në shpinën e qytetarëve të Kosovës. Unë kam pas pakën prej më të mirave me këta. Edhe prap, domethënë kanë marrë çat guximin me lujt me mua, sepse këta e kanë ditë që na si qytetarë lodhemi, edhe nuk vazhdojnë ato utje, që është faji jonë. Jo vetëm Lugaliu, mirë po 35 vjeçari potencon që ka dëgjuar edhe nga shumë persona të tjerë raste të ngjashme që kanë pasur me të njëjtën kompani. Po ka shumë njerëz të cilët unë një, ka dhe shok, edhe kolegë të cilët kanë pas sigurimin të njëjta kompani, kanë pas problematika të njëjta, nuk kanë rimbursu për shembull analizat të ndryshme për prindërit e tjerë, sepse është diçka që është shumë interesant. Nëse prindi ti ka 65 vjet, ti nuk mundesh me siguru prindin tënd. Sepse sipas këtyre, një person kur i bën 65 vjet më nuk është i rëndësishëm, edhe nuk ka pse me jetu. Praktikisht i bën kjo. Tash nuk e di se i trajtojnë prindërit e tyre, këta pronarët e këtyre kompanive. Kur t'ja bojnë prindërit 65 vjet, a i sigurojnë apo i mbysin? Është mirë me na dhoni përgjigje edhe neve. Do nuk mundesh me siguru prindin tënd. Kam pas shumë probleme të tilla.
Tutje ai ngresh shqetësime edhe për mënyrën se si kompanitë e sigurimeve i trajtojnë rastet që lidhen me shëndetin mendor dhe terapit për fëmijët. Për shembull, qytetarët e Kosovës viteve të fundit i dhajnë shumë rëndësi të madhe shëndetit mendor, kërkojnë shumë trajtim me psikolog ose me psikiatër ose me logoped ose etj. Edhe këta, për shembull, nëse një fëmijë është me autizëm edhe merr ndjek seanca të stimulimit në ndonjë prej institucioneve private në vend, këta nuk e rimbursojnë sepse këta kanë një përgjigje të njëjtë. Për me shku te psikologu, terapisi stimulimit, duhet me thonë psikiatri ti duhet me shku. Duhet me marrë njëzim te psikiatri për me mujtë me shku te psikologu. Duhet me ka në këndër ta. Sepse janë fushat të ndryshme. Psikologu është fush komplet tjetër, psikologjia dhe psikiatri është komplet fush tjetër mjekësore. Në lidhje me këtë çështje, Kiks Kosova ka dërguar pyetje te kompania Euroseg, megjithatë deri në transmetimin e kësaj kronike nuk morën përgjigje.